Një lajm i trisht shqetësoi këtë fillim javë shumë banorë të qytetit të Durrësit, pasi u njoftuos se ndroi jetë në moshën 93, 53 vjeçare. Ekonomisti Anton Herceku, djali basketbollistit të ekipit të dikurshëm Lokomotiva, Niko Hercek. Antoni ishte njëri i shkëlqyer, qytetar model dhe një sportdashës i zjarrit të basketbollit. Shokët dhe miqtë shumë të tij tregojnë me përkushtim se Antoni ishte njëri rrallë, një djali i urtë, i qetë, me një komunikim që të linte mbresa. Basketbollin, sportin e teatrit, e kishte shumë për zemër. Luante edhe vetë dhe ishte amator i thekur. Me një grup shokësh mbledheshin 2 herë në javë dhe luanin në sallën kryesore të Pallatit të Sportit Ramazanjala. Muajt e fundit, edhe pse në luftë me sëmundjen e rëndë që e kishte prekur prej kohësh, ai nuk rreshi duke përkrahur ekipin e tij të zemrës të hutën, duke përcjellë mesazhe dhe urime në çdo ndeshje. Toni vujti për disa kohësh nga një sëmundje pashërueshme dhe luftoi për ta përballuar me kurajo atë. Ai bëri për shumë kohë në kujdesin e mjekëve italian, kimioterapi dhe me 30 tetor, kreu një operacion në stomak. Bashortja, violinisti i njohur Dursaga Nevila Kalaja, dhe kjo një grua rrallë, nuk ju nda për asnjë çast Tonit në luftën që bënte për të mposhtur sëmundjen e rënd, por nuk mundi ta përballoj më shumë. Dhe Toni u nda nga jeta këtë qershor, një vit pasi kishte përcjell në qershorin e 2018-s nënën e tij të ndjerë. Stafi Radio Televizionit Adrianet, me ndarjen nga jeta të Antonit, ish prej ngushëllimit më të sinqerta familjes Herceku, duke i qëndruar pranë në këto momente të vështira që po kalon me largimin e tij të parakohshëm nga gjiri i saj. Për profesor Nikon është jeta vet, është çdo gjë që i ka dedikuar basketbollit, si më thanë, me orë të tëra, duke bërë shërbime këtu pallat.